Të hënën më 13 maj, gjykata apelit në Beograd do të shpallë vendimin përfundimtar për 9 të rinj shqiptar, të cilët më 19 shtator nga gjykata speciale për krime lufte, ishë ndënuar me 116 vite burg. Në mesin e tyre janë edhe tre vëllezërit Ajdari, të cilët ishin ndënuar me 33 vite burg. Babai Ramadani dhe nëna Salie tashmë 5 vite janë pa bijtë e tyre. Ata besojnë në pafajsinë e djemve dhe presin që së shpejti të kthehen në shtëpi. Jena të e pripë së në liroj, isha Allah kësë në zotë shatëtore. Se pa thonë zotë, me isë shkavit, së mujnë me thonë që janë të liroj, a më vetë zotë. Nëna Salie thotë se për gjatë këtyre viteve, gjemët e saj janë maltretuar në mënyrë më mizore. Ajo tashmë kanë mbetur pa nuset, nipet dhe mbesat e saj, pasi kushtet e vështira ekonomike, kanë bërë që ata të migrojnë drejtë Europës. Kërë gjengës është qështu që ndodhë, ju bëjë djemëve gjësë njëri u bëjë, më shëllën, i më shëllën. Më shka me mojtë në në ata thmi, ndime lëpshin, hajdare lëpshin, krejtë, dhiranë. Edhe kryetari organizatës veteranëve të luftës UÇPMB-s Ramadan Ismaili, beson se gjykata e apelit do të anuloj vendimin për 9 djemë shqiptar, pasi ata janë të pafajshëm. Ne kemi thonë edhe pas lirimit të parë, kemi thonë se besojmë ato se janë të pafajshëm. Edhe ata me 3 majtin dhe me 4 majtin duhet të vendosë drejt gjyqi Beogradit, që t'i lirojë se janë të pafajshëm dhe nuk kanë asnjë arsye të mbajnë nëpër burgjet e Serbisë. Edhe qytetarët e Luginës besojnë në pafajsinë të burgosëve shqiptar, por janë skeptik në vendimet e gjykatave serbe. Të lirojnë pa kusht edhe minjerë të gjithë të burgosurit, e ndërgjerë që i vujnë në burgjit e kasamatës e Serbisë. Unë në basë të arsyës dhe logikës të deritashme nuk priti se Serbia mund t'i liroj se mbatja në përburgjet e Serbisë gjithmonë ka qenë me pretekst politik e jo që ata kanë bo krime se për këto nuk kanë kur farë dëshmije. Serbia nuk është as hera e parë, as hera e fundit që vepronë në këtë mënyrë. Prandaj nuk do koment, kërkojmë që ata djemë lërohen më njerë. Sa më frekënë e të lërohen ata pashfaqën shenë në burqët e Serbisë. Të lërohen ata të burgosmit, dënohen shqiptarët pa fajë, niqen shqiptarët ku dhe që janë. Serbia shumë e do këtë venë, më e do pa shqiptarë. Nuk i do shqiptarët, gjithmonë ka ponu kundra shqiptarën, në përzonë shqiptarët. Nën shqiptarët e komunës e Preshevës u arrestuan më datë 26 dhjetor 2008, ma akuzën se gjatë dhe pas luftës së vitit 1999 në Kosovë, kanë kryer krime lufte ndaj civilëve sërb në zonën e Gjilanit. Më 13 dhe 14 maj, gjykata apelit do të shpallë vendimin përfundimtar për 9 djemë nga Preshevës.